Përshëndetje i nderum, fillimisht a kishe mujt me u prezantu edhe të falenderoj shumë që ke pranu ftesën nga ana jonë. Ma s'pari juve, po e falenderoj juve që një orë keni gjithë kohë marrë. Unë e thirrem Hamza Hyseni, fshatit Pasovë. A mundesh me na tregu për vështirësitë e tuja në jetë? Cilat janë vështirësitë e tuja që i ke kalu? Gatë me e bo hasap të të mijat shumë shumë gatë shkojnë. Kur jam konë unë, kur jam shku në shkollë që atëherë 45 në 6 në sene, të nashta pe din pe bo hasap, nashta 50 në 60 vjetë. Kena shku këtu një mahallë që atje kena 3 muj një odë, 3 muj një odë, 3 një odë, se me një shkami edhe një laps. Një shkami edhe lapsi një fletorë. Po. S'kish kush më në mësu. Pej Prizreni jenë arë më në mësu. S'kishin udhëtimin, s'kishin ku me net, qa me hongër, s'kishin qa me hongër. Në dhimbshin ata, mundeshin me nimu me ja qu dhe buka diçka, që është të konë shumë shtirë. Hajde i kryem ja 4 vjetë u maru një shkollë, të nëshe, kur u maru shkolla, i kryem 4 vjetë, kur i kryem 4 vjetë u duke me shku në Vushtri. Nuk mujtë me shku. Dimën, bora, madhe, apo s'kishëm qa me moth. Da po nga të se dinë që ato me vega kështu, një si gjima. Edhe baba në e thrasin të duhet më shkollu, veç edhe ja 2 vjetë me i bo ble gjimnaz me dhonë mësim, se s'ka kush me dhonë mësim. A i thike, s'ka qa moth. S'ndeshën s'ka qa vesh, s'unë s'finali, s'kena mujtë me vazhdu një ma halë këtë. Dhe me thonë e keni ndërprej... E kena ndërprej kushtet e liga. S'kena mujtë me shku. 3 herë konë baba në burg për mua, kur më bjen men ka herë, ai theke, s'kom faj, theke une, po si ka kushtet. Me atëherë ai ke bore madhe, bora 1 metër bërë gatër. Ceke ke the 3 herë u konë baba? 3 herë u konë në burg për mu. Po pse, qa ki boti? Pse e nale djalin për shkollë? Dhe me thonë, ja, në atë kohë edhe pse e ki nalë fëmijën prej shkolle? Po, ai theke ti bire, veshe mathe, dika unë nuk me nali. Po, po di hava, e morën 3 herë në burg konë. E pastaj si vazhdoi jeta jote? Tani që na vazhdum, u duhet më shpërngul pe aty dhe me shkuar në thirat e në Trepsa, në di kohën, zashtë ke njërë. Po. S'mujtë mas aty me shkuar as atje, që me haku i dënimeve, u duhet më shpërngul. Mas anej, ty dora tani që im rroku, tani që mua, tani u ushtria dikur, im konë 2 vjetë ushtarë, tani hina në punë, fas kom punuar në industri kimike 30 vjetë, 30 vjetë kom punuar. A, po, një Dhe me thonë, dëshirën për shkollë e ki pas shumë të madhe? Shumë të madhe, sa që baba kë më dhimet kë shkasha me po, ai s'ka faj, s'ka pas baba. S'kushtet e liga, s'më shumë me shku. Dënimi tarë ke muj e muj. Po. Dhe u shpërngulëm me shku kësha atje në një tjetër verë në Trepçë atje, që më nalë dënimi. A kushtet janë konë, s'kishe qa me mathës. Dhe me thonë, për shkak të kushteve nuk ke mujt me e vazhdu shkollën. Që konë atëherë jeta, shalla nuk kthehet kurrë më. Ku, nonën e nonën. Fukara lëk. Shpijat, s'ka pas shpijat mira, me lime, me bal. Jeta shumë e vështirë. Mjeku. Një mjeku konë Vushtrri, Harvat e konë. Qaj qatë thot. Do e loqet i dhëke, s'ka tjetër mjek mu. A të thot mira, a keq, a qa to, s'ki pas ti? Ja, u baba s'mu një javë dit, s'kishe veç do i loqe dhe hajtë po. S'ka pas mjek i që. Hiq, hiq, s'ka. Dhe me thonë, jetë shumë e vështirë ka qenë atë kohë. Vështirë, sa që o jetë o konë e vështirë që ka herë në gjumove rreka i tupani, mi tupani që të keni letër e lexeka që ka ndodhur për javë dit. Tani ashtë a veshin të shpia, që kanë rrehi tupani, bre, thash, rrehi, thash, u fal vishaku, i thash një migje, se vishaku në atër. U gëzu ai. Jeta konë, tash kur shkojnë në Vushtrri ka herë e shoh që konë, që botësh. Atë mungon sa do pak ajo kohë? E tash ajo kohë, thëm shalla, kur nuk kthehet ajo. Haj, Zote, në rojtë. S'ka pas jeta shumë e vështirë. Jashtë me gjojën me i kanë bojë dara, veç me gjojë. Veç me gjojë. S'ka pas kur gjojë. Kur gjojë. E pastaj a u martove, qa ndodhi me ty? E tani që unë u martova, edhe i ri ble i martu. Sa vjeçar ke qenë kur je martu? 16 vjet. Gjashtë. Kur u konë lufta e dytë botnore, unë i kom zatë jetë. Edhe atëherë janë konë partizant, kanë luftuar. Po. Kos nashta ke mësuar shkollë. Po. Unë e kam grunë atje, një fshat atje, Pontina. Me mësitni, apo? Po me mësit, edhe shkojnë ata, unë e shafiju, a me po kështu jo, nësë. Do me thonë, në atë kohë kur je fiju nuk të kanë leju me e po? Ja, ja, kështu granimi e kanë po, na, ata në shi, ata e kanë ditë për shembull, mu e kanë ditë, e kanë sebep lidhja, kanë që atë një farë halla, atë një farë. E kur e pave për herë të parë? Por, ata edhe vinë ata partizanët të shëtnisë. Po. I thojnë, na i kena vesh, do thot edhe kjo të këmë me vesh të ata, veç si kena teshat, për gru teme. Po. Aja veç a fiju. Tha, jo, mërë, tha, unë shpinë e kam s'ka kështë në këqyrë. Po kush për të vetat, po shkajt e merë, thash. Tha, këto i kena vesh, tha na, se kena vetë. Ka të kthejmë të të rretha të kalzej. Të të rretha, se kena teshat me veti. Po. Se i kena vesh në këto na. Do të në luftë, më na më shërbirë neve, më luftu. E ka trëtua të ata. Do me thonë qaq kohë e vështirë orë, sa në atë kohë, gratë nuk i ka, vajzat nuk i kanë vetë, apo dënë me u martu, ose ja, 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 e kanë jep pa dëshirën e sajna. Ja, ja, ata me mësi të kona jo, dhe ku ka dirë baba. E që ka veta e çfarë familje është, e çfarë është. Si e ki qu jetën me grunë tone? Po mirë e kom qu në 50 vjetë, 70 gati me të shumë mirë e kom qu. Kur farë problem s'kena pas. A ka pas nëjherë rast që të ka rënu me naj fjalë që thu, a din që tu për një mem ka prek pak? Ja, raz ka bo aki kur as me mësua, qa që kone meqme, as me dhonë vriti. Se duhet edhe gruën me ditë, se gruja këtë e mash, ti mundesh me ditë afërsisht do ditë që ka E ka mendimin mirë me punu edhe me nejt me jetu gjithë, se tash që po i marrin, tash po kam probleme. Se këtu është veç e rrenë një tjetrin. A di që është ja? Se tash nuk u besohet as djemve, as femrave. Tani del problemi. Tash ora ku ma ndryshe. Po mirë, ajo ka punu atëherë, nuk ka bo lazëm me mësu ka ditë. Tash më ka dhimë të çfarë jetë u konë atëherë. Me korë me drapën, me fshi me gjo, tani me hidhë ma të plotën, kështu, me hidhë ata. Se në atë s'pe merr vesh, nështë atë merr vesh atë. Po, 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 prej ti, se prej babës që më kallzon. Edhe me fshi me gjo mu sill, të marshin me të sill me gjo, me lep, kija. Tani mu sill gjithë ditën e tani që dikur në masane me bo kështë një troha tubë, me hidhë në këni me... Jeta kone shtirë. Kur më vjen me ndlimet gruja të nështë. Qashtu, edhe po ajo qashtu ka punu. Kur farë rrugdalje s'ke pas. Po. Ajo ka punu, edhe i ka rritë 7 fmi. 7 fmi ki po. Që këtë që diq djali i shtati konë. Dhe me thonë të ka vdek djali para 3 mujve që i ke Para 3 muj, sot 3 muj e gjashtë i ka edhe qika. Inshallah për xhenet, qikën edhe djalin. E, edhe ki cek që edhe gruja, të ka ndru jetë? Gruja ka ndru jetë, veç e këna që mirë, a di që veç që mëdhimet që ka hikë shumë atër. Konë, hikë ka shumë e shtirë për gra. Me lo, ma të operaj ka të ke po, në po, që janë për me... Ma ta me lo kryet me hum, me dhe, me hum, thëshin hum, me lo flëkt. E përshën të ma gjupe me shit, me lo flëkt. S'ka pas, sot s'ka pas. Ja. Teshat i kanë lo, është e kofin, ne i thojmë kofini që mërohet për rakitëve. Po. Që ato e ka qitë ren, edhe ka qitë hinin për mi, e ka qitë ujë për më, me pastru, me lo. Qatë shumë që ka hek në atë ko. A u anku? A, u ankoj ke po, a din, a ka pas dhimt ose... S'ka pas. Për qka fit vdiq gruja? Për zemrë. Për zemrë. Për zemrë. 83-4 vjetë ka rnu. A po më tregon sa të vështirë po e ki pa ta? Shtirë që shpia, po më duket, pa arabë s'po të vike shpia kush. A pse kjo, katër soba i ka nalt, katra poshtë tetë. Unë i me të vetës është. Asnjë, shtatë fëmi i ki edhe asnjënin fëmi. Qikat janë të shkune, vinë ka herë qikat janë metë edhe tri, katër qika i këmos. Vinë ka një herë ato, po duhet me shku në shpi të vetë apet. Normalisht. Ka fëmin e vetë, ka. Apo të thirrin për me shku te ta me jetu? Shkoj me jetu, jo, po në tash i kom thonë që nuk më janë ndërrejnë, si shpi teme nuk mund të më atë. Unë i kam i loqet dhe 12 falë në shpi, për zemre. Tjera s'muna, tjera. E tash, si ma merr mena mirë shu këtu, më kanë thonë që nështë në gjëmë një punëtora, diçka në farë me, me bo, diçka. Apo menon me lëshu ti këtuen? E, e nuk po muna me lëshu këtu. Je shumë i lidht mas fshatit të. Se këna bo mas... na këtu edhe veni përshtatshëm është këtu. Qashtu. T'ja peshe çfarë. Edhe ajri i pastër. Që asfalti ku është edhe ajri i pastër. Jëm konë në Voshtri kom nejt një vjet atje, po në banesa s'më ka nejt atje. Yes, Dhe me thonë je mësu me jetën e fshatit, s'munesh me e lëshu katunin tënd. A, qa që nuk po ka kush marrë me nejt, shumë pak. Dhe me thonë, je met vetë. Vetën. Veç, Tash, si e ditë pa më dalë lëtja ti për djalë që më bjen menu. oh, Kur gjithë hiq, qa ashtu? se nëse e ka pas emën ai, edhe gjithë më bjen men, duket parasysh, tani është gjithë mërzitshëm, Oh. gjithë mërzitshëm. Ti duhesh më bëj fort për ta, e nuk bën më u mërzit, Jo, s- se Nuk je kom me kon me bo një tro, se kur vjen dikush me nejt, kom e qef di ma se hek s'ki mërzit. me kon me bo dert, nuk ki me kon me bo një muhabet, E, po qata, e të mungon që ajo, po shyqyr zot pas ke fëmijë hala, edhe të paktën shkon me i vizitu ata. Jo, shkojnë me vizitu, vinë ata. Veç kryesorën e kur po jes vetën ka herë, është shumë vështirë. Shumë vështirë. Çfarë çfarë këshilli au kishe jep e, trive sot që i kanë gjitha të mirat? Ata këshillat mas pari, ju kisha thonë atë në trive, mas pari nonën e babën me respektu. Pare pikat. Tjetra, me dita e në shkollë për qa po shkon. Si e me morra telefonat e me arme, me thika, me kënina. Se ata prind pritin për itina diçka. Qartë, A? qartë. Kur e qanë çdo prind, thotë inshallah na shta më vyne, dikur am një marrë ke, më bëhet diçka. E jepin drogën, ja nena, ja kënena, tani shi nuk ka ka të drogë. E nëse e krahason kohën tone me rinin sot, Tash, kur ma mirë, unë unë e gati ka i bëjnë 90 vjetë, kur ma mirë se tash të konë. Tani e ki. Respekt nuk ka. Rena po sillet të na unë. Mashtrimet bonë të na. e nëse e kishe Kur e, pas se kur e mashtron tash ai femrën dikush, e ka ai një motër, më ja mashtron motrën e atina dikush. Pse e mashtron atë? Edhe ai djali duhet me konë, po mirë kretë këtë lidhet që nuk e ka ai me prind lidhën e mirë atë, se prindi e mëson evladin mirë. Po ai nuk e vet atë. Ai ja del shkon edhe nuk din ka shkon e kur kthehet. Këtu lind problemi tani. edhe liria e tepërt pak po keqpërdoret sot. Edhe tash e, ata e kritikojnë do ma shumë i kujtojnë mashkët do femnat. Dy unë të aja, aja kritik, kriton, e kritiku gjithë. Pse? Edhe ata kënena, edhe djemt, kur e ka njetë më u martu, je me bo e gore. Në atë kohë kur je martu nuk nuk Kur o konë u me lujt mësjet, o ajo konë, kur o fjalë. ardhë qatë ditë jo ardhë, e kom pa gruan se se kom pa për. E S'kom kur e po pave, me shku, ja, ja me shku, jo, s'u po me shku. sikur tash që fejohen, dalin, pin Po, kafe në atë do, kohë. do vadja, do me ata qylimat, me ata kere ke po që shkon. Po. Me së ta me kje ardhë, kur ardhë, a po një grena, s'kena pas probleme kur. Që E kur e pave gruan tonë për herë të parë, a guxojshe me thonë nëse s'të ka pëlqy, a më ishe me thonë jo, valla s'po më pëlqen. Jo, po nuk ka bo lazëm i dhonë vritën atë. Se më ka pëlqy mu gruaja. Edhe nuk ka në vritje, si këmë thonë kurra e saj, se unë, po unë them tash, mos jemi gjëna shumë e kushti me punu. A di sa ka duft, po konë që ashtu, konë Se hi, thojnë gruan e ki kra djath. grunë e kje, kra djatë edhe qapë është e ki shpi. Këtë nuk të vjen kush e pa gru. Shty, a, a S'ka, është, kush bën bismillah kur çohna ka herë, s'muna më çu ka herë në djazar. Kush më çu me bën diçka bismillah. Si fatja. a është e As vjen parja, as vjen shtëpia pa grua. A sa po është e vështirë për ty kur po qohesh edhe po je krejt vet? A mendon ajo fjala që thonë shtylla e shtëpisë është gruaja, sa po i bën O, bot? Jo, ka herë thom unë kur do më çu, se do në trupi më çu, unë rri rrethëm, kush ka më çu? Kush ka me me çu me me, me bë diçka. Vetëm çu e kom bo për djale, hene, krejt ato, tu ja bo gati mi kqyr djalin, krejt unë. 51 vjetë. S'dia ke një kun edhe këtë djali, jo, as kur, kur, kur vini ta nuk ka tha që ke kqyr 51 vjetë si, si të mine vogël. Pej 5 muaj kur e konë, që kom çu të mjeku. Dhe ka shti mjeku 5-6 vjet me jetë. Deri me tash. Dhe më thonë qysh i Do vogël, të gruaja, kur e këna kqyr me grua bashk, e kqyrshëm. Po. Nuk, e, nona jeme më the ke, keni mi kqyr se s'keni mi qenë dëm, se o kona i për mi qenë në për dëmë. Po. Tha, jo. E këna kqyr me grua. dhe më thonë ju kanë thonë edhe për me qenë dëm, Po, na kanë thonë, po unë nuk më isha e vladin. Në orë qëto, para një vjete, qëto. Dy pe voshtre social të atë sigurimtë. Tha Hamës, se Hamës e kam emrin. Tha e në arë, tha, ja këna gjithë tha një vend për djalë, tha se je ti e plak, je lodhë, tha e s'më je këqyrë, tha. Ti duhet me pas ai njeri me të këqyrë ty. Po. Ku në Stanavc diku një farë, nuk e din ti ku, të për të voshtre. Po. Tha e di qa. Faleminderit që jeni ardhur jo, që ju dhim nane. A disa thash, dy saat pa të nuk viri. Qa që lidhën je konë me ta? Dy saat më ranë lot mu. Po. Më ranë lot. Thash, dy saat pa të nuk viri. Ai tha, mos e nguc. Tha, je veç për këto, tha, nesa ti, ti, ti e bon, tha, nevoj me të qy ty dikush. Ti ki nevoj, tha, ty me të qy dikush. Që të vjetë. Jo ti me këqyrë smutin. Tha, më sa jam gjallë, unë do me këqyrë. Edhe e ki këqyrë deri në frymë të fundit. E këqyrë edhe thësha me bo më më gjetë diçka. E kom pas mërzin më të madhe se që tash e kom. A di kur kon ai. Thësha me dekun e qa bën ky me mu. Pa ty. Ai që tu kish nejt, bëva ki dy javë, tri, dy vdek kërkush, dy javë vdek kërkush. Ky tash ish dek me mu. E s'u marrë ke gjumi natën, kur më vjen mend, thësha ku qa bën ky me mu. Qa bën ky me mu? Telefonat e kam unë, po nuk din me, me punu. Nuk dike. Edhe ka ndalë, ka ndalë, unë qatë mërzin që kom pas me erë, kur merë vakti, erë vakti, dek sa Dic. Shpejt, të dek kështu. Ishalla Zoti ato e ka shpërbly me xhenet. E tash, jem me të vetën, mune, ka thonë edhe mjek, nuk është e parapa me ne, tha të vetën, se zemra, tha, oran nër 50. Tha ke zemra, tha ke, ai mjeku i arke zemra, tha, u, tha, u lodh. U lodh. Jo si u lig, tha, po u lodh. Po... U lodh se daj, ka, është ai mjeku, i mjeku që është i zemrës, i ka dajt pasu. Po. Tha, daj, a disa një, tha, kur të ka kap ti virusi, ka kap para 5 vjetë. Po. Dy damar zemrës i kom qelën, edhe më ra virusi, Edhe që thonë që shtrajti për tokë. Edhe më shtrajti, netë 3-4 muj ratë edhe pështova. E kalove. E kalova, kërë. Qaq, që ata i të din virusi para 5 po. vjetë, i ka my 3 telefonat. A mue, pështova. Pe thëmë haku i atina djalit, që pe këqyri, po. ka një mu Zoti. Qashtu. Haku i djalit. Ishalla djali të ka shku në xhenet. E tash... E ti je me jetë gjatë. Kaj herën e po vjen se tash ditë ma lek shkaj. Nuk kem të forcu tash unë. Jo, jo kom ma vitë në dhe që tash. Asnjë, në katon tore ma i vjetri tash unë. Ma i vjetri jeti. Po, në që në shtatë të shpiko. Sa po të respektojnë këtu në katon? Shumë mirë vëllai që një të po me shumë më respektojnë mu, i madh i vogël. Se kërkujna nuk ja kum trubullujt, as i kum folë diçka, ja. Qa që më konë, 30 vjetë kum punu në industri kimike, me shoqni mirë, me tonë duhet mirë, ma të mirë sa të roha duhet, duhet me konë shumë këtë dyja, je i egra ashtu me konë, po duhet me konë i butë. Sot rinia nuk duron qatë shumë. Me bo, me bo duhet mirë, mirë peshonët do, do rini, po më respektojnë mua. Sa të adin që unë kom ne gjithë mirë, s'kom pas probleme me, me s'kojshije. Me. Dhe më thonë, kërkuj fjallën e ronë s'ja ke thonë. Ja, kërkuj, ja. Se njeri, thot ajo fjalla, kur del pe goja, mu nuk kthehet. Qashtë. Se ti e din kërë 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 shkodër. Po. Do të shumë me menu, kur i dhash dikujt na vrite. Thonë, du të me menu një, një, e tri herë për me fol një herë. Po, që e fjallë, ku po vret që e fjallë. Qashtë. A po një kënina, e dikush veç e kështu të në ja, që del e nuk kthehet në fjalla. Qashtë. E ke po në këlla që të kritikot dikush. Ajo keq. Se masa ne dole ka thonë qatë bona që kalzo në sy mase, që më keshe kështu, edhe ka orë konflikt, konflikti. Do me thonë konfliktit ju më bo që shto fjala, fjala e prun konfliktin duhet, edhe prishjen. Burri dhe njeri çdo shtëpi duhet me pas me koni vendos, jo me konë dallar vergjie, me rrejte, me bon diçka sa se ato vinë të këqija tani që ato nuk pritet mirë. Po bon mirë ka të shkojsh, bon mirë. Se gjenë mirë, që ashtu. Mirë. Na të falenderojmë shumë që ndave kohë me neve, e ti e paç shneten e ta qoftë Zoti sabrin për gjithçka. Jo, faleminderit që keni gjithë ku jeni ardhur. Dhe me shumë kënaqësi.